Kulcyra nuk është më një qytet dhe ska e harruar në jug të vendit, por një qendër e bukur urbane që nuk ka të krahasuar me pamjet e dikushme si në kohët e Mukta. Mozaiku i qendrës është një pedonale me lulishte, stola, trotuare vepra arti që e bëjnë pedonalen e qytetit një oazë të qetë e panoramik për banorët e saj, të cilët e prekin ndryshimin për mirë çdo ditë më shumë. Të gjitha këto investime që janë bënë në Kulcyrë, trotuaret, lulishtet, fasadat e qyteteve kanë produktet e tyre. E para shkjo, është rritur vlera e kapitalit, është rritur vlera e pronave të Kulcyrës. Së dyti, është rritur interesi i turistëve për të vizituar dhe për të parë qytetin e Kulcyrës. Gjë që ka rëndësi shumë të madhe. Së treti, ka stimuluar, ka frymëzuar njerëzit për të bërë investime në qytetin e Kulcyrës, sidomos në investime në shtëpi, në bujtina e të tjera. Të gjitha këto pra janë investimet që janë bërë në Kulcyrë dhe ja kanë ndryshuar pamjen qytetit të Kulcyrës. Ka kaq vite që nuk ishte hedhur asnjë lek këtu. Ishte si fshat, por është bërë shumë mirë. Biletat e huaj që vijnë këtu e pëlqejnë këtë vend, tani që është rregulluar Kulcyra. Projekte të tilla zhvillimore të hartuara nga pushteti vendor dhe të mbështetura nga donatorë të ndryshëm dhe qeveria shqiptare aktivizojnë resurset që ka zona në zhvillimin e turizmit malor, vënë në punë kapacitetet njerëzore dhe e bëjnë Kulcyrën të jetueshme, të bukur dhe mikpritëse.